Mirëmbrëma të nderuar dashikues, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Unë sot kam të ftuar zotin Tritan Sheu, ish kryetar i Partisë Demokratike, si dhe opinionistin Artur Nura. Mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Të parë do doja të drejtohesha zotit Sheu. Zoti Sheu, kemi një humbje shumë të thellë për Partinë Demokratike. Si e komentoni pak a shumë këtë rezultat zgjedhor? Po padyshim jemi përpara një humbje të Partisë Demokratike. Një zgjedhje të 23 qershorit, një humbje e cila realisht i kalon parashikimet tona, një rezultat i cili është mjaft më i thellë nga ajo që mund ta mendonim rezultatin e 23 qershorit, por që është një rezultat i cili tashmë është real. Dhe detyra jonë është që ta lexojmë drejt të mesazhit që vjen nga elektorati, ta përkthejmë dhe da kthejmë në konkluzione të qarta për ecurinë e mëtejshme të Partisë Demokratike, tashmë në opozitë, në realizim të misionit e saj. Është interesant, por kjo është hera parë që Partia Demokratike del në opozitë me votat e qytetarëve. Kush mendon se janë shkaqjet e vërteta? Në 97-ën ne nuk dolëm me votën në opozitë. Në 97-ën ne dolëm me një rebelim komunist armatosur. Sot, ne dole në opozit me votat e qytetarëve. Shkaqet. Shiko, unë mendoj dhe e kam thënë edhe herë të tjera, shu që ndoshta do më duhet të përsëris veten disa herë, që unë personalisht nuk gjej një shkak të vetëm apo dy shkaqet të vetme. Ta kufizosh në këtë mënyrë, ta kthesh në këtë mënyrë, diskutosh në këtë mënyrë, për mua të regon ose nisesh me partipri me kejdashi për të atakuar një pikë ose një pikë tjetër, ose kërkon të simplifikosh shumë procesin edhe konkluzionet, duke mos arritur pasaj të nxjesh mësimet e duhura dhe të bësh ato ndryshime që duhen bërë. Pra, kemi të bëjmë në tërësi me në mori shkaqesh, kush mendon se shkaku kryesor, të cilat një pjesë lidhen me ne, me qeverisjen tonë, me Partinë Demokratike, një pjesë nuk lidhen fare me ne, me Partinë Demokratike. Ka që nuk lidhen fare? Ka, që nuk lidhen fare. E cilat ja? Të cilat realisht kanë kreuar pasaj pikish këtë rezultat të tjilë. Ja të i theme rrave, ale po njësim nga këto që nuk lidhen në Partinë Demokratike. Do shte dhe jemi interesante. Se pari njerë, të mash mandatën e tretë nuk shë letë, shë vështirë kudo. Çdo forcë politike në Europë, do kështë shumë të vështirë të merë të mandatën e tretë pavarësisht sa do kështë bërë në periudat e kërë njësit. Në rastin e Turqis Erdoanit, atë poja që ka marë mandatë të tretë dhe është me vështirësi për të kapër. Pikisht. Në dore së është konsumi, pushtetë. Unë nuk marë si shëmbull të mbretën Turqinë dhe të gjera, unë marë vëndet e përndimore europiane. Dhe me thëmë, po qikosh, Margaret Thatcher i tretin nga përgjusë. Kemi mësatet tila, Helmut Kohl, bashkë Gjermani, do larguam bas pako është humbi. Edhe Churchill? Churchill fitoi luftën e 2 vjetore dhe humbi. Po, më kemi raste në Shqipëri, zoti Sheu, që ju i keni trajtuar fare pak në fushatën elektorale. Kemi 3 mandatet Partisë Socialiste në Durrës. Kemi 3 mandate në pushtetin lokal. Politikë bërë, 3 mandate në pushtetin lokal, 3 mandate në Sarandë. Pushtetin lokal është tjetër, pushtetin lokal është tjetër, pushtetin politik i qendror është tjetër. Në pushtetin lokal, veçanërisht në komunitetet se Shqipëria, komunitetet lokale nuk janë të mëdha, themi realist, nuk janë komunitetet me 7-8 milion banorë. Po, padyshim, po janë qytete. Lidhjet, interferencat, mënyrat e veprimit të ndërsjellta krijojnë në mënyrë të tillë që japin një muzikë. Ne kemi këta komuna Shqipëri për punë që janë zgjedhur 10 herë. Po, janë bërë. Por tash nuk bëjnë vegjël. Nuk duhet pikërisht, nuk mund të krahasojmë pushtetin lokal me pushtetin qendror. Pra, s'pari unë mendoj një herë që unë personalisht, edhe gjatë fushatës, e prisja një rotacion, tim shumë në sinqertë. Kisha, do të thënë, kisha një ipe, një probabilitet jo të vogël, mundësisë një rotacion, por asnjëherë me këtë rezultat. Me sa shumë të ngushtë, unë mendoj që probabilisht ishte shumë i mundshëm që Partia Socialiste majtë të fitonte. Duke gjykuar që mandatet e tretë shumë i vështirë, pavarësisht sepse nga fakti që neve në qofse kemi pak kokë mbrapa, shikojmë që në të 8 vite kemi bërë shumë. Le të shikojmë pak Shqipërinë si ka qenë para 8 vitesh. Partia Socialiste nuk ka fituar shumë larg nga
rezultatet e zgjedhjeve të shkuara. Ajo që ka fituar është lidhja socialiste ish partnerit tuaj. Do të vijë tek ajo. Unë them pse ne nuk fituam. Megjithëse ne kemi bërë ali shumë në ato 8 vite. Po shikosh pak mbrapa, si ka qenë Shqipëria para 8 vjetësh ku nuk kishte drita. Nisha në Elbasan do të shoh një rrugë mjaft komode dhe ju humbët në Elbasan. Dhe pra kjo tregon që diçka e tillë nuk funksionon ndërsi. E para për mua është kjo në efektin e humbjes 8 vjeçari. Së dyti mos harrojmë se jemi në një moment të vështirë, jo tonin, po rajonal dhe europian, një krizë ekonomike e cila pavarësisht se tutje ne u krijua një mbrojtje jo e keqe, rap ka dhënë pasojat e saj. Pasoja në të ardhmë të njerëzve, në rritjen e papunësisë, pasojat në emigrantët që nuk dërgojnë apo edhe padyshim të ndjehen këtu pastaj, pasojat në ulje investimeve, rritje ekonomike duket e 2%, 1.8 2%, pra ku ne mund të prisim një rritje ekonomike 5%, 6%, po të qenë kushtet tjera normale të vendit. Pra, është një, ky është një faktor që zvajt nga ne, por që ndodhi, që ndodhi në Itali, tjepe, fitoj Grillo 24%. Një, po përndohen italianë në Itali, këtë rezultat në duke. Unë mendua me dhamë 6% pas në zetë lokale. Pra, jemi në momentet të tila, të cilat dhe këtë në faqë, shkaqë që nuk varen nga ne, rari, sepse nuk ne, po po që në të menedžojmë, sa më mirë, po nuk varen nga ne. Po ka dhe shkaqë shumë, ka dhe shkaqë që varen nga ne. Ka shkaqë të shumë dhe që varen nga ne, unë nuk dua, me kam thënë edhe me invituar në tërsinë media një analitet të thejo të shkaqë, sepse kjo do bëhet në sëpajnë strukturë dhe partisë, në periudën që vjenë, durin të bëjmë me kolegët, dikush mund të ketë një mendim tjetër, dikush mund të ketë një mendim më të ndryshe, dhe gjejmë shkaqet e përgjithshme, por në mënyrë grosomodo, kur i thonë, unë mund të hetë disa idera, por gjithmonë e them, janë të përgjithshme, shumë të përgjithshme, nuk dua të ulem sot në analiza, sepse sot nuk kemi moment në analiza në përgjithshme. Nuk e kuptoj këtë paragjykime në mos ulet në analiza, por shumë, ju dhe në partinë tuaj, keni thënë që analiza dhe bëjmë pas leadershipit të ri. Absolutisht. Fakt, sot dëgjova zotin Oldashi, që në fjallin me antarësi nuk bëjë gjithë tjetër vesë analizë. Si mund të nëshë pa bëjë analizë? A i që po kandidonë për kretarë, ata që po kandidonë për kretarë, të dy kolegët e mi, pa dëshim, ka të drejtë dhe duhet të japin njësa konkluzione dhe njësa element për të ardhmen, se kërkojnë votën. Kurse procesi të le analizave në Partitë Demokratike, do të filloj me njerë me të maruar procesi zjedhje se kretarë për demokratike. Me njerë dhe, unë në se ka element në galen pak më vonë. Po, ka element që nuk kanë funksionuar dhe nuk kanë funksionuar në mënyrë të dukshme. Për shëllë, unë do thoje që nuk kanë funksionuar shumë nivele qeverisje në nivelin shërbimeve, në problemet e shërbimeve dhe qytetarve. Nuk ka qenë nivel në dukshme? Në shumë drejtime nuk ka qenë. Në një nivel të një korupcioni kapilar. A mund t'jeni pak më konkret se ku? Nuk duhet t'jemi më konkret. Për shëmbull, qytetari për shkuash për të marrë një shërbim shënësor, shpesheri të rëndët paguan të nëndorë. Qytetari për të marrë një dokument, i duheshet paguan të nëndorë. Apo vënojshte. Proceset të tëra cilët mund të qenë nëmbyllu në një kohë shumë të shkurtër, u zvaritën vetëm si pasoj e një inercije apo edhe i një tendence negative të një pjesët administratës. Keni fjallë edhe për procesin legalizime? Tërsi, për shumë proceset tjera që ka ndodhur. Pra, unë mendoj se ka elementet tjetë që nuk kanë funksionuar si që duhet dhe këto kanë goditur qytetarin. Duhet krijuar dhe një shkëputje të nivellet të ndryshme të zyrtarëve nga qytetarët. Pra, janë elementet qytetari kanë djerë, ti ke sistemi drejtësisë. Me gjithë sistemi i drejtësisë nuk varen nga ne, nuk shëllidhe me ne, por në perceptimin e qytetarëve. Kryeministri mjek, ju mjek, si nuk mos varet, unë jam i ndërgjeshëm. E drejtësisë. E shëndërsisë, po fola për drejtësisë. Po fola për drejtësisë. Po fola për drejtësisë. Po se nuk varen e drejtësisë. Jo, drejtësia është në pusheri pabarur. Po ministri i drejtësisë nuk e kene. Ka qënë i pari i listës të durë. Ministri i drejtësisë nuk e komandon se me drejtësisë. A ishin më të gjetura si pas mendimi tua e personal. Do të vi... Listat e deputetve. Do të vi dhe të listës, Arturi. Pra, dhe me gjitha të pasohet nga uveshën neve. Nga nga tjetë u mendoj se... Ishim të sistemi gjysorë? Po, nga nga tjetë u mendoj se ka shumë element që lidhen edhe me aleatët. Pra, shumë problemet të tyre në uveshën ne. Ne morëm përsi për shumë problemet të aleatëve tanë. Në mënyrë, pse, në mënyrë paradoksale. Në mënyrë që ishin nëpësorë. Por ama, në një koalicion të detyruar, shpesher, i detyruar të bësh lëshime të mdhaja, lëshime reale, për shkak të një koalicioni, për shkak të numrave. Pra, unë mendoj se janë shumë shkaqe, ti përmend listat. Unë do them që çështja e listave është një nga shkaqet. Absolutisht.
Pra nuk kanë qenë të realistat. Edhe atje ka problem. Nuk kanë qenë gjithë përfaqësuese, ka pasur... Çdo njeri ka mendimin e tij, por ama unë mendoj që edhe ky problem, një nga problemet, e një nga shkaqet që e këtë mozaiku që çojnë këtë rezultat. Pa e egzageruar si rëndësi, ama dhe pa e nëmblesuar, pa dyshim dhe ky është një problem. Pra, të gjitha kanë qenë shumë shkaqe të veçanta. Shumë një element, zoti Shehu, që unë si lexues i rregullit politik bëre se vlerësoj shumë në rastin shqiptar. A ka qenë konsideruar përkatësia fetare në listat e kandidatëve? Pa dyshim ne jemi eksperienca e parë pas rëndës për andorisë Osmanë si shteti laik. Qëse do me pesësh mua personalisht, unë nuk di qa feje kanë kolegëni. Dhe asi kanë ndërë... Po mosaroni se di zgjesit. Zgjesit atë di, unë personalisht... Jo, jo, unë personalisht kam një vizion krejt tjetër në këtë drejtim dhe jam i bindur që ky është vizioni më i mirë. Unë nuk di, dy gjëra nuk di shka shërë nga për kolegëni. Nga janë që origin e qa feje kanë. Mua nuk intereson këtë gjë. Të gjithë janë shqiptarë, dhe rëndësi ka, a i që punë në mirë dhe jepë më shumë. Unë këtë dy elementë si ka marë asë janë konsiderat në të gjithë punën time, në të gjithë përgjithë... Po ti mos përfaqësosh në një komunitet saktuar fetar në një zgjedhje, pa dyshim në llogaritur kostën elektorale. Unë nuk e di për çin komitet keni fjalën, unë nuk besoj të ketë të tilla gjëra. Për shumë në rastin e Durrësit ka, nuk ka pas përgatësia kristiane. Unë nuk e di këtë gjë, por unë në princip nuk i jap rëndësi këtyre dy elemente. Nga është njeriu si origjinë dhe çfarë feje ka. Këtë sa si apo si për mua në këto procese të gjithë janë shqiptarë dhe rëndësi ka aftësia dhe kontributi që mund të japin për procese të ndryshme. Atëherë këtë argument për përfshirja e kryetarëve të partive të vogla në listë. Kjo është një bindje ime krejtësisht shumë e thellë personale dhe atë që kam ndjekur në të gjitha funksionet që kam pas dhe thënë drejt nuk kam dalë keq. Fat mund të dëgjojmë të japim një konsiderat ta zgjerojmë ndoshta. Po zotin Ura, domethënë besoj që Zotrin është krejt normale, ka një vendim politik në Partinë Demokratike që analiza do bëhet pas zgjedhjeve të leadershipit të ri. Dhe shumë gjëra me siguri do të thuhen atëherë. Por kjo mua s'm kufizon personalisht si gazetar, që ti jeni analist, që ti jap mendimin tuaj. Është drejta juaj. Unë personalisht gjykoj që gabimet janë të mëdha në rastin e zgjedhjes, në rastin e politikë bërjes, në rastin e vendimeve të marra me vonesë, janë në raport me aleancët cilat Zoti Shehu, por në mënyrë veçantë Zoti Oldashi po i analizon në vazhdimësi, nuk kemi akoma një qëndrim të qartë të Zotit Basha si kandidaturë e rëndësishme për drejtuar Partinë Demokratike, por gabimet janë. Për shembull, duke referuar rastit qytetari thjesht, Zoti Shehu vërtet me të drejtë thotë që nuk i referojmë origjinës së gjërave. Por origjina e gjërave në raport me fe, në raport me politikë bërën, është e rëndësishme, gjykoj unë. Është këndvështrimi juaj. Ky është këndvështrimi juaj. Nuk është këndvështrimi im ky. Patyshim mund t'i ndajmë edhe për të mësuar me njëri tjetrin. Nuk e kam të këndvështrimin. Mësuar me njëri tjetrin. Ideja është që nëse unë jam qytetar që do votoj, dhe unë do votoj të majtën, por kam rezervat e mia për të majtën. Si mund të votoj unë për shembull? Tre kandidatura që deri dje ishin tek e majta, sot në listat pra në garën elektorale në listat e Partisë Demokratike të qendrës së djathtë dhe mos votoj Lëvizjen Socialiste për Integrim, që është një parti e cila ka qendruar. Do të pikërisht për këtë pikë që kanë zoti Shehu. Artur, unë të thash, po që për mendimin tim një nga problemet kanë qenë listat. Listat. Dhe kryesisht këtu isha fjalën. Ishin deputet të marrë, plus edhe përfshirja e kryetarit të partive të vogla në listat. Kjo është një gjë që unë theksova, dhe thash që unë personalisht nuk dua të hy sot, se unë jam funksionar i Partisë Demokratike. Po, pa dyshim, prandaj. Unë nuk dua të hy sot në analiza të thella të këtyre çështjeve, por sepse së pari analizën unë do ta bëj në strukturat e Partisë Demokratike kur kjo bëhet. Dhe jeni të bindur që do bëhet me shumë thellësi, me shumë transparencë dhe do nxjerrin konkluzionet e dobishme për të ardhmen e shpejtë të jetës politike të Partisë Demokratike. Unë, pa dyshim, të ju si analist, keni drejtën tuaj të bëni të gjitha analizat që ju dëshironi, unë nuk i pengoj, unë kam kufizimet e mia si njeri që i përkas disa forumet partistime, dhe pa dyshim, unë respektoj dhe mendoj që së pari, unë këta analizat du t'i bëjnë në forësën tijen politike të odhësishme të thelluara. A, sot mund të thash dhe arsa mendime e grosso modo të përgjithshme, si që kam dhe e tira në media. Thim të këtë që vazhdojnë, por që... Unë të këtë e vetë majtë dhe kryetarët e partive vogël kanë ndikuar në humbje. Unë tha, unë shpërmenda si një problem, si një nga elementet. Shiko, mos edhe këtu nuk duhet të kalojmë në ekstrem gjërat. Nuk duhet të kalojmë në egzagjerim në konkluzionet.
Jo, nuk ishte fushatë personale, në shkuptim fushatë personale. Nuk pam shumë deputet të Partisë Demokratike të listën në... Shiko, gjatë fushatës, domethënë. Shiko, së pari njerë, shiko, unë mendoj, unë personalisht kam qenë gjithmonë, nuk jam dakord me këtë kodë zgjedhor që është. Unë më shumë do më pëlqente një kodë, një fushatë zgjedhore majoritare. Ku të kishe shumë rol, ku të kishe shumë 40 me proporcional. Ku të kishe shumë rol individi. Kodi zgjedhor që është imponon partin, jo individin. Për shumë, në Tiran, u hodhë ideja dhe i pati një diskutim. Ne si kandidat për deputet, duhet ditë me postera tona në për rrugë, apo jo? Unë isha nga taj tash jo. Sepse në fund, se në fund, qytetari nuk do votonde asë për Tritan Shejon, asë për Majlita Bregun, asë për Florian Mimën, po do votonde për Partin Demokratike dhe në Berishën. Dhe po për shikon dhe mua shumë herë në poster, kishë rezi që atë në kartën e votimit të kërkon dhe mua dhe natroj. Pra, nuk duhet personalizuar shumë individin, sepse është ligji i tillë. Ky ishte një problem që të ligji, se ligji jon ishte dhe është proporcional rajonal, jo preferencial. A, në qovë se ligji do t'ishte proporcional preferencial, po, atëhere, çdo se kush do luftonte për individuatitën e ti. Dhe unë personalisht mendoj dhe them, që ka në momentin të mendojmë për ndryshime në kodin zgjedhor, të dalim nga kjo formë, që deputetët janë hije dhe është vetëm partia. Të shkojmë o drejt një ligji majoritar përsëri, ose paku drejt një ligji proporcional preferencial. Pra qytetarit të votoj partin në përmjet individit që voton në të. Pra është ligji italian që është përshëmbull në ligji që është për senatin italian i cili ligj regional, proporcional, sioni, po preferencial. Pra është ligji vetë që imponoj të gjë. Që është ligje vetë që imponon vendosin një hijet të kandidatëve. Se vëllë gjithë jemi funksion partisë. Në fund votohet për dy gjera në kartën votimit. Votohet për sigme e partisë e për emën e kryetarit. Dhe kjo përdëshim imponon dhe një mënyrë fushatët tjilë që tjetë në funksion të kësaj. Pse është ky ligj, është mirë për kej. Unë personalisht nuk jam i kënaqur me këtë ligj, e theksova. Ky ligj është i sajtë të promovimit të zotit Rama. Jo, ky ligj është Rama i cili me konsensun e Partisë Demokratike u shua kushtetin. Jo, nuk është 24 orë, nuk është vetëm shuk. Është sigurisht kosto për të paguar. Në 2008 për këtë ligj nguli shumë këmbë OSBE realisht. Në 2008 për të kaluar në këtë lloj ligji nguli këmbë shumë OSBE. Po, nuk është protagoniste 24 orë. Në atë periudhë ishin për të mbajtur sa nuanca majoritare të ligjit. Ose bëja në 2008 në ngulikëm për të kaluar dhe një ligje sa më profesional, për mua nuk është drejtë, se u zhduk roli individit i kandidatit. Zotishe, do gjykoj dhe ishte me interes të diskutoni për standardet europiane. Ju i referojni përgjithsisht vendeve europiane, thatë nuk kam preferenca për Turqinë. Jo, nuk është kam preferenca, kam shumë preferenca për Turqinë, po modeli jonë është në standardet e politikë. Modeli demokracisë për ne është modeli Europës përëndimore. A i është pikësinimi ku duham të shkojmë. A të kemi të shkojmë Turqinë. Në këtë planë kemi një protagonizëm zotit Berisha që shkon kundrejt standardeve europiane. Dhe do të shofim me kalim në kohës nëse është seriozisht i tilla apo jo. Ju personalisht, ishit për dorëheqjen e zotit Berisha, që është standard evropian dhe që zoti Oldasha thot edhe dje është referuar që duhet bërë me statut. Ja ka me statut PS-ja në fakt. Në një betejë elektorale, kryetari jep dorëheqjen. Tash do ta vazhdoj të pik edhe si e thatë juve. Për personalizimin e fushatës. Shiko. Moi mbi vetë gjithë të humbi. Mua më duket se ecuria e kësaj fushate, konkluzionet e saj, vendimi i zotit Berisha për të dhënë dorëheqjen dhe për të marrë mbi kurizë të gjitha përgjegjësitë, tregoi qartësisht. A mendoni se duhet ketë edhe të tjerë që duhet t'japin dorëheqjen? Ti marrë themi radhë gjëra se pastaj nuk i themi dot. U mendoj se tregoi qartësisht që Partia Demokratike është një parti thellësisht perëndimore, demokratike, me një vizion perëndimor dhe është e denjë që është në grupin e partive popullore europiane. E marrë me radhë, në çdo parti përndimore, lideri në radhë parë fushatë, pra partijë, lideri është i plotë fuqishëm fushatë, ti merë në Angli,
merë në Greqi, merë Berlusconi në Itali, merë qindë të duash nga liderat në fushatin atat për të fëqishëm. Ata u thejqin fushatën, i dalin për zotë fushatës, e qojnë dhe një fund fushatën, pasan në qose humbin, humbin, ja për dorejqen. Edhe kështë ndohet me Berishën. Berisha të regoj realisht një mentalitet thellësisht përndimor, thellësisht... Berlusconi se ka bërë në këtë formë. Berlusconi këtë pashë. thellësisht demokratik dhe thellësisht emancipuar. Unë mendoj që Berisha të regoj realisht që është një lider i madh përndimor i cili ditë marri iniciativa, ditë marri aksione, ditë u theqi aksione, ashtu se dhe ditë marri përgjegjësitë kur këto aksione nuk japin rezultatin që duhet japin, apo nuk japin fitoren që duhet japin. Pra, në këtë mënyrë, unë duke se ne treguam dhe ne bëm përsëri histori si Parti Demokratike. Ashtu si që kemi bërë histori që nga vitin 90, kur shërbëm komunizmin, kur ndërtuam një shtet të lirë, të demokratik, një shtet krejtësisht mbi vlera dhe mbi fizionomin perëndimore, ashtu ne bëm histori përsëri tashti duke menaxhuar humbin në këtë mënyrë. Ju thatë, bëri mirë Berisha apo jo që mori gjithë përgjegjësinë. A do të kishte ndonjë hetje tjetër? Unë them se Berisha nuk tjetër gjë që tha, ja. Pamërsisht do vi po a duhet ta pastrojmë. Do vi atje po duhet komentoj një herë këtë fakt. Unë isha i bindur që Berisha do bënte këtë gjë. Unë që një Berishën shumë mirë. Jo, unë kam patur dëshime. Absolutisht, absolutisht. Personalisht e kam unë nuk isha në një nga konferencat e tij një vit e gjysmë më parë. Unë nuk më dha përgjigje. Unë nuk isha asnjë dëshim. Insistimi tim të pa diskutueshëm tha, do marr vendimin e durr në tonë e durr. Dhe nuk përmend dorëheqje. Artur, nëse Rysaj do kishte qenë 68 me 72, padyshim kjo qytoti e linde për diskutuar, sepse ishte një rotacion normal pas 8 vjet qeverisje. Kemi janë 2 vjet ndryshme. Me rezultatin evropian, me rezultatin edhe me një rezultat me diferencë vote, nuk e di, është diskutueshme. Është më diskutueshme. Me rezultatin që ishte, që ditën që doli Rysaj, unë isha i bindur që Berisha do merrte këtë vendim. Pse? Unë jam Berishën shumë mirë. Unë jam mjaft mirë, jo sot. E një që ku kemi qenë mjek bashkë në spital. Kemi bërë jetë tërë bashkë, në spital dhe në politikë, dhe një karakterin dhe vlerat e ti. Dhe Berisha pa dyshim do veprondet në këtë mënyrë, si njëri dignitoz, si njëri që ditë marri përgjegjësi dhe nuk ka frikë nga përgjegjësit dhe nga veprimet për përgjegjësit që merë. Por ama ka dhe qëka tjetër, Berisha me këtë që bëri, u mendoj se bëri dhe një element tjetër. Berisha me këtë që bëri tregoi qartësisht edhe një virtut tjetër. Përgjegjësinë e madhe që ndjen për të demokratike. Duke marrë në këtë moment e gjithë përgjegjësitë, unë mendoj se eliminoi disa rreziqe që mund të kërcëronin Partinë Demokratike nga një analizë dhe nga një përplasje e brendshme ndarësh përgjegjësish. I morej të gjitha. Dhe në këtë mënyrë ai realisht e vuri Partinë Demokratike në shina të sigurta, shumë të sigurta për një zhvillim pozitiv në të ardhmen. Dhe i hapi rrugën një zhvillim pozitiv të ardhmen, ka për me koshiencë. Nuk e ka bërë në mënyrë emocionale. Sali Berisha këto i ka bërë me koshiencë plot, si njëri shumë i përgjegjshëm, edhe për të ardhmen partitike. Ka një strategji pak a shumë. Edhe për të ardhmen partitike, edhe kush do jetë ai kryetar. Ka një strategji. Edhe kush do jetë ai kryetar. Sepse ai ndjen përgjegjësi për atë parti, edhe kush do jetë kryetar më vetë. Dhe më duket se tregoi. Në fakt, gjatë periudhës së presidentes Berisha, nuk keni qenë kryetari për partitë. Tregoi vlerat e tij, tregoi vizionin e tij, të gojë forcën e ti të madhe karakterit edhe të vizionit. Dhe unë realisht e respektoj shumë për të vendimit që mori, pa mashtisht se më ka shumë keq si miku i ti për vendimin që mori. Ta shumë, në një shumë sinqere, shumë hapër. Mi gjithë atë e keni komplimentuar si vendim. Absolutir, është vendimi nga me komplimentuar, sepse bëri histori edhe me vendimin që mori dhe në mënyrën si e mori vendimin. Bëri prap histori në Shqipëri. Ashtu si ka bërë histori në gjithë të vite të Shqipërisë demokratike. Sigurisht në historinë e Zotit Berisha ka ulje ngritje, nuk mund të jetë gjithçka sipas mendimit tim, paktën vetëm për t'u komplimentuar. Në raport me protagonistin e Berishës, kam thënë vazhdimsi publikisht që mbetet nga politikë bërësit më të mirë. Në konceptin mirë rezultativ produktit që ka dhënë në politikë dhe padyshim për të mbajtur sepse një parti politike ndërtohet për të marrë pushtetin dhe për ta mbajtur atë. Në këtë plan Zoti Berisha ka rezultuar sipas mendimit tim politik bërë si më i mirë shqiptar në këto 22-23 vite. Me gjitha të, besoj që politik bërë si aji që drejton një parti politike, duhet bërë logarit me politik bërë në ditët dhe sigurisht me historinë. Edhe unë gjykoj që Berisha e ka bërë dhe me historinë. Atëherë, besoj ka ardhë momenti që të kalim në pjesën e dytë, në zgjedhjet që do bëjmë Partinë Demokratike. A me doni që janë kone durë, zëllishe jo?
Unë mendoj janë kënë dur. Jo, kishte dy opsione. Me 22 korrik do kemi zgjedhje domosdoshmë. Kishte dy opsione. Të bëjë një proces analize, të vazhdoj gjatë kështu, dhe pasaj të bëjë zgjedhje kryetarit në ndora në ditor. Ose të mbyllë procesin e zgjedhjes kryetarit, dhe pasaj të vazhdojmë analizën me përgjegjësitë, me ndryshime statutore që duhet të bëhen, me ndryshime organizative, me rrisit, me përmirësime, gjithmonë që gjë ka nevojë për përmirësime. Me ndryshime në shumë nga drejtuesit. Pra ishin dy opsione, unë mendoj që ky është opsioni më i mirë. Dhe këtij opsioni hapi rrugë. Fakti është tash pas para që Berisha mori gjithë përgjegjësitë Mikurisë. Berisha mori vetë përgjegjësitë Mikurisë, dhe tha ndal, stop, tu bëjmë një jetë. Le të shkojmë të ardhmen. Në fakt skapse, edhe përgjegjësia më e madhe zotit Berisha. Absolutisht. Absolutisht jam dakord me ty Artur. S'kam dyshim fare. Padyshim kjo duhet gjatë ke për mua. Kjo ishte zgjedhja më e mirë në këtë moment. Padyshim çka çdo zgjidhje që bëhet ka element pozitiv, ka element negativ. Nuk ka asnjë zgjidhje ideale në të rast, apo që thua se kjo është 100% ideale. Ka dhe, por çdo zgjidhje ka element për të kritikuar. Do të thotë është outputi më i mirë. Unë mendoj që për momentin aktual për nevojën e ndryshime të shpejta. Për të evituar anket edhe sa procese negative. Unë mendoj se kjo është zgjidhja më e mirë. Kjo është zgjidhja më e mirë, sepse tash çfarë bëjmë? Në historinë për politikën shqiptare ka modele. Për shembull kemi modelin e zotit Nano që u largua nga politika dhe nuk mori përsipër organizimin zgjedhor të partisë. Unë me një është modeli mund ta analizoj në çështën e mbledhjes zoti Shehu. Dhe unë gjykoj si zoti Shehu që zgjedhja e Berishës në këtë rast është më racionale e mundshme për të dhe për Partinë Demokratike. Sepse ne e dimë që Partia Demokratike është kontrolluar në mënyrë dominuese nga protagonizmi i zotit Berisha. Dhe një largim i modelit të Nanos, unë kam dyshime se do të sfilte problematika brenda Partisë Demokratike dhe ndoshta edhe ndarje. Shqetësimet për ndarjen e Partisë Demokratike ekzistojnë sot e kësaj dite, me që kemi dy kandidatura të rëndësishme protagoniste brenda Partisë Demokratike për të zgjedhë si leadershipi i ri. E sigurisht kjo zgjedhje lart do vazhdoj dhe poshtë, do zbresi edhe në degët e Partisë Demokratike. E sigurisht kjo mund të sjelli pa Berishën sipas meje problematika të tipit ndarjes, të tipit të mos mbajtur solid Partisë Demokratike kur kemi përpara një betejë elektorale që nuk është lart, është 2 vjet. Nuk është betejë politike. Tek dy kandidatë, jo, a do si beson pak shumë procesin e zgjedhjes kandidatur. A do të them këtë gjë vetëm që një lider si Berisha, një lider historik nuk mund të ikin në momentin që jetë breqë me valizën e ikën dhe e lësh çdo gjë në fshat. Unë nuk jam dakord, nuk është. Kjo është një mungesë për dëshin, një mungesë e madhe për qesie. Edhe kryetar të partive të tjera. Për shembull Alim Karmalisin, në Greqi që humbi nga demokracia. Që di mirë si janë zhvilluar proceset e atyshme. Karmalisi vërtet do të rrecën në humbjen e demokracisë. Por ama ishte aktiv deri në momentin që u krijuar leadership i ri. Dhe bile ka qenë një nga mbështetësit e fortë të Savaras. Edhe ishe nga shkaqja që nuk u zgjodh Dora Bakojani si, po Dio Samaraj e kryetar të rivalisht, i influensoj për të gjithë, pëse si kështë fishon e tida, normale pare. Pra, një lider, aq më shumë si Berisha, një lider historik, themelusi për demokratike, nuk në tërgojë duke marrë valishën dorë që të nesën. Bile vetëm kaq, po ndo të them me të gjë, që Berisha për personalitetin e ti, për virtutet e ti, për atë që i përfajson, do të ngeli përsëri një personalitet i rëndësishëm i politikës shqiptare, por e them qartësisht, nuk e them me bindje plot, edhe i politikës rajonale, për rolin e madh që ka luajtur në stabilitet rajonit. Dhe në bindje se sfidat e reja nesër, përsëri do ke nevojë për rolin e Berishës si personalitet politik. Në çfarë pozicione është si që unë s'mund ta them të gjithë. Unë besoj ke po unë besoj se Berisha do ngeli imtaria politike zoti Berish. Unë besoj se në bindje që ai do ngeli një personalitet i rëndësishëm politik. Ne jemi një kom që jemi në 5 shtete. Dhe sigurisht protagonizmi i një politikani historik që Berisha, lider historik i Partisë Demokratike, por dhe i politik bërës pluraliste në Shqipëri, besoj që do të kishte, do silte projekte të reja në politik bërë në aport me çështje e kombëtare. Sepse jo rastësisht po e mbyll me dhënien e shtetësisë, tregon që ka një qëndrueshmëri politike në raport me kombin. Ja kemi detyrim kushtetues në preambullën kushtetuese. Do të ishte mirë, gjykoj unë, po e bëj edhe një si sugjerim publik, që të ndërtonte instrumenta të llojit federal për çështjen kombëtare, ose të ndërtonte instrumenta të protagonistëve të historisë politike shqiptare, jo vetëm të Shqipërisë,
për të ndërtuar një institucion I cili duhet ishte si pas mendimit tim, jo në ekzekutiv, po duhet ishte ma autoritari një koncept legislativ. Kemi protagonistë të rëndësishën politik bërës në Maqedoni, në Kosovë, të cilët kanë role historike në zhvillimet. Dhe besoj që do të ishin sugjerues dhe autoritar për çdo lloj ekzekutivi, sepse nuk është gjetur çetur, Artur, unë do të jem një përgjigje shkur, këtu nuk kam një mendim. Unë mendoj se institucioni më autoritar lejsat I me gjithë ne, nëse do të jetë Parlamenti Evropian. Unë këtë mendoj. Jo, unë nuk sugjerova, unë nuk jam për të interferuar në forma të tjera. Ne kemi një rrugë të gjithë, integrimi evropian, çojmë gjithë Parlamentin Evropian. Ne vetëm edhe aty që shtojmë Dhe shpesojmë që nesër bashkimi Europian dhe të quhet Shtetet e Bashkuara të Europës. Zoti Sheu, si vlerësoni pak shumë procesin e përzgjedhjeve së kandidatuar brenda Partisë Demokratike? Çka ishte një proces krejt I hapur demokratik? Pa të mos ndërheqje domethënë nga ky. Çka ishte një proces krejt I hapur demokratik? Ulla Arafatet, kush është deshte paraqiti, ipte kandidaturën dhe kandidaturat u mirat ishin automatikisht automatike. Pra, ishte një proces shumë serioz, I përgjeshëm, pa dyshim që kolegët e menduan mirë para se të ndërmerë një hapë të thithë se nuk është një hapë I letë, është shumë me shumë përgjesi, dhe unë kam konsideratat më të mira për të dy kandidatat që janë, të dy janë miqtë e mi personal, unë I respektoj të dy personalisht një lloj fare, dhe uroj të dyve... Do të bëni një zgjedhje se jeni... Do të vëdo të të Mos më nga smoni këtu. Dhe I uroj të dyve realisht suksese dhe jemi bindur që ky proces si po zhvillohet, si po ecën, do japi një produkt shëndetshëm I cili do të forcojë Partinë Demokratike, do hapi një zhvillim të ri për Partinë Demokratike, pa dyshim do krijojë risira në ndryshimet që do ka nevojë Partinë Demokratike në përshtatje me kushtet e reja që janë, mbi bazë të një trashëgimi shumë të pasur demokratike dhe një vizioni perëndimor që ka që nga viti 90, për të shtyrë para dhe për të realizuar sa më shpejt një kohë sa më të shkurtër. Unë e theksoj përsëri një kohë sa më të shkurtër dhe pa do e theksoj një kohë sa më të shkurtër. Rotacionin politik në Shqipëri. Ne të kemi zgjedhje lokale njëherë, pastaj kemi. Unë nuk vë kufira. Kufira mos vini. Në politikë pa një rezultat elektoral nuk mund të thonë. Në politikë ngjarje në politikë nuk kanë fatashkenca. Në politikë shpeshherë situatat ndryshojnë me shpejtësi dhe shumë me shpejtësi. Ja se mendoj. Me mund të vinë vetë mos harrojmë diçka. Zoti Rama e majta në këto zgjedhje dhe ky është një nga shkaqet që humbiston, se nuk e përmenda herën e parë, e lash qëllimisht për ta përmendur tash. Është janë pikërisht premtimet spekulative elektorale që ai bëri. Zoti Rama solli. Mund të jeni pak më konkret? Po, Zoti Rama solli te shqiptarët që jetë në tokë. Ai tha çdo gjë do bëj falas, shëndetin falas, legalizimet falas, do i këto taksa, do bëj këto gjëra, do bëj këto gjëra, pra ai solli qirit në tokë. Për mua ishte shkretësisht spekulativ. Unë uroj të bëj, them drejtën, ja ku ja them kështu, hapur publik. Unë i uroj atij dhe kolegëve socialistë të realizojnë të gjëra, por jam I bindur që nuk do të realizojnë dot. Jam skeptik. Duke ditur fakt të drejtë ka të Ramës, duke ditur probleme duke ditur realitetin. Kurse Berisha ishte shumë racional në premtimet. Bëri ato premtime që realisht mund të realizohen. Dhe kemi realizuar, dhe ai përsëri vazhdon të jetë besnik për premtimet e veta. Pra, ç'po ndodh sot? Berisha rriti rrogat, e ulta edhe rrogat, para dy ditësh. E pa reagimin e Zotit Rama, edhe të partisti, krejt kundërt kësaj gjëje. Ajre, unë them shtoj të pyetje, kush do jetë filozofia e nesërme e udhëheqjes së majit ndaj elektoratit shqiptar? Unë mendoj që shenjat janë të qarta. Filozofia e nesërme e të majtëve ndaj elektoratit shqiptar do I jetë shtrëngimi I ripit. Shtrëngimi I ripit. Situata. Shtrëngimi jo. Berisha në 4 vjet në mod. Berisha në Shqipëri. Berisha dyfishoi rrogat, dyfishoi pensionet, uri taksat, vuri taksën e shesht dhe shtoi zhvillimin ekonomik të vendit. Se kjo është krejt normal. Unë mendoj se sa duket nuk janë janë shenja bardhë dhe situatës do të kishin votuar. Shenjat janë, zoti Sheu do të kishin votuar dhe ishin mbushtet. Tash ti gjëra negative. Prandaj do vi këtu shpejt. Do vi këtu që elektorati unë më bindu shumë shpejt opsë diskuzion ku të shoj mos realizimin e premtimeve. Në fakt, do të vinora si se një ato do të partia kishte gjë. Do të shkëlqen drejta shoqë nga pikpamja partiake do të ishte. Një politikan në një vend demokratik.
premtimet që bën në një fushatë elektorale që ndrojnë mbi kokë si shpata Demokleut. Ja, me gjitha të gjithandej gënjeu. I qëndrojnë mbi kokë, i qëndrojnë mbi kokë, i qëndrojnë, po, Berisha nuk gënjeu. Berisha ato që tha në 2009, ato që tha gënjeu dhe ato që tha në 2009 i bëri, dhe premtimet që bëri 2013 ishin racionale dhe të krejt realizueshme. Unë të shqojnë kolegët e majtë, a do të realizojnë apo jo, që jetë në tokë. Unë dëshirojnë të shumë në pare pozitiviste. Unë jam skeptik, dhe që këtu pasaj fillon divizioni dhe problemet e divizionit popullor ku nuk marrin premtimet. Nuk është mirë ta paraqyjmë përpara se të nuk është duke dashur gjithmonë. Unë thash, shikoj, një sekond. Unë thash dhe uroj suksese. Por ama, më vetëm një gjë. Semi shensor. Mënyra se si kolegët socialistë. Sa që jeni një mirë zotëshë. Shumë mirë e njoh. Mënyra se si kolegët socialistë impostuan reformën shensore është mënyrë më e gabuar. Së pari, premtimet e tyre janë paralizueshme, ta them, janë spekulative komuniste, së dyti shkojnë në katë kundërt me atë që ka nevojë vërtet për të përmirësuar. Se ka shumë gjëra për të përmirësuar sistemin shoqëror. Po ti Ramës ka bërë një paralizim në rastin e Kosovës. Prandaj unë zbëra. Unë jo nuk besoj që është prandaj marrë në mënyrë krahasuese. Prandaj unë zbëra. Unë kam vënë para dy ditësh në një emision televiziv që pata i bëra një ftesë dhe përsëris prap ministrit të arsyeshëm të shënsisë të Shqipërisë, kolegut të majtë të vjetër, kush që nuk e di kush do jetë. Që pas 6 muajit të ministrit të bëjmë me mua debat televiziv. Për sistemin shoqëror. 6 muaj janë mjaftueshme për treguar sa ke bërë çdo bësh. Pra, të bëni një edhe ju të shikoni rezultatin e debatit televiziv. Unë përsëri e ftoj. Sigurisht që është. Këtë debat televiziv mbas 6 muaj. Jo, unë kam qenë në bërë disa emisione për. Unë kam qenë vetëm ministër shëndetësie. Unë kam qenë vetëm ministër shëndetësie. Edhe me ju bash. Po, edhe unë kam qenë vetëm ministër shëndetësie dhe kam qenë bërë shumë të vështirë, rëndë parë 92. Dhe realisht kam bërë gjëra thelbësore për sistemin shëndetësor shqiptar. Dhe prandaj jam gati të paraqojmë në fushën e stomatologjisë, në sistemin privat. Jo vetëm në fushën e stomatologjisë, farmaceutike, stomatologjisë, decentralizimit, krimit sistemi sigurimi shëndetësore, të gjitha me radhë. Ai shu siç na erë. Megjithatë, po ti referoj me realitetin dhe vetë do të shehu tha që ishte i vështirë. E tha që nuk ishte përgjegjësia jona në shëndetësi, po e alardhve. Dhe kuptojmë që nuk thash të gjitha. Unë nuk e thash, nuk e përmenda gjë. Kështu e thash. Jo, ne kemi përgjegjësitë tona. Por ama në sistemin shenësor, sistemi shenësor nuk vuajti nga investimet, nga financimet, vuajti nga problemet menaxhimit dhe nga konceptet menaxhimit. Po, dyshim, këtë ka thënë edhe zoti Rama. I është referuar buxhetit për shëndetësi, i cili ka një shifër 700 milion, mos gaboj, dhe tha me 70 milion në Kosovë, është më eficient se Shqipëri. Pra duhet zoti Rama, edhe zoti Rama, për sa unë kam ndjekur, nuk ka thënë që do ta bëj sistemin. Zoti Rama ka thënë brenda 6 muajve. Zoti Rama tha do prishë sistemin e sigurimeve. Do ta bëj falas për gjithë. Falas është për neve. Do krijoj sistemin universal që realisht ne kemi koperturën universale, nuk është se nuk e kemi. Zoti Rama kërkon realisht tha, ka thënë po ato slogane që unë kam dëgjuar, që unë kam dëgjuar në fund të 2010. Dhe programi i pot një dit aleat, me cilin e ka bërë partia Zotit Shehu, sistemi shëndetësor, në vizja socialiste për integrim, ministrat e saj kanë qënë më protagonistët, që vendosën sistemin e referimit, që është baza për të ndërtuar një sistem shëndetësor më funksional me atë të alternuar, jo universalit. Partia e Zotit Meta, në kushtin qeverin me ne, ka zbatuar programin qeveris tonë. Po ashtë si është zbatuar, po ka zbatuar programin që jeson tashi, ata vetë janë një dilemë për programin shënësor. Do vazhdojnë me atë idenë që kanë pas, për menëgjimin e sistemi shënësor në atë formë që ka qënë, apo të një shënë. Skem të më racionalit. Tashojnë të për nuk ka mësë. Pra, universali nuk e kërën për 6 muaj, si shtoni. Nuk e kështon ajo formë si që thotë Zotin Rama. Është një formë krete gabuar mënyra se i paraqit ai. Absurde, jo reale, dhe jo në përputhje me atë që kemi ndërtuar në këto 20 vjet. Atë zotë shej duhet mendon se duhet presim 6 muaj për ta parë. Ne kemi presim 6 muaj, ti lëm 6 muaj kohë. Pastaj do bëjmë debat televiziv me ministrin e shëndetësisë së arsyeshëm të. Ne duhet shumë i shpejt për 6 muaj i debatit. 6 muaj. 6 muaj. Jo, 6 muaj janë të mjaftueshme. Piketat vjen që 6 muaj e para, po suvum për 6 muaj piketat vërteta dhe po su për hapa konkret i dështuar. Okay, un kam mendim tjetër, po ne po diskutonim. Un kam eksperimentime demokratike, e cila ka dashur humse nga këto zgjedhje dhe duhet nxjerrë, padyshim duhet bëj analizën e saj për t'u bërë fituese.
Dhe këtë raport do të shikoj me pozitivizëm zhvillimin e zgjedhjeve të fundit. Jo rastësisht u referova dorëheqjes së zotit Berisha, marrës përgjegjësisë së zotit Berisha, por ka dhe një element tjetër nga krau tjetër që është pozitiv. Zoti Rama mbajti një qëndrim, në një farë mënyrë tha, kemi artikuluar ndaj njëri tjetrit gjëra dhe jo pozitive, por ju uroj çdo të mirë për gjitha zgjedhjet që ju do bëni. Kjo duhet marrë si një standard I cili duhet t'i ndaj përgjegjësit edhe për të ardhmen. Absolutisht, absolutisht, ajo deklaratë e Rama është për shëndetur. Unë e pranoj gjë. Atë që është, unë e them dhe nuk kam asgjë. Dhe unë kam thënë, ishte një deklaratë e mirë. Pik. E kam thënë edhe media çështje. Edhe kjo do sjelli, them unë, padyshim do sjelli përgjegjësi politike për Ramën e gjithë krave. Përgjegjësit më të mëdha politike unë mendoj se shumë shpejt do t'i marrë përsëri Partia Demokratike. Okej, Partia Demokratike ka hapur një garë. Partia Demokratike ka hapur një garë. Shqetësimi opinion borës është roli I zotit Berisha. Unë personalisht gjykoj që zoti Berisha ka bërë gjithmonë zgjedhje në analizë racionale optimale. Edhe këtë rast kështu gjykoj. Megjithatë ka një shqetësim dhe ndaj do të doje të shfryzoj rastin nga zoti Shehu që ka qenë kryetari I Partisë Demokratike në një periudhë që zoti Berisha ka qenë në gjithë pushtetin. President. Unë ka qenë president, po jo vetëm president, sepse ne e dim që roli I individit është shumë I rëndësishëm në politikë bërje. Mund të jesh president, ne kemi edhe president pas zotit Berisha, po gjithkanë qenë zoti Berisha. Kështu që në këtë plan, nëse zoti Shehu mund na japë një konsiderat se a do të di zoti Berisha të mbaj rolin e tij të liderit historik apo do të jetë kryetari de facto I Partisë Demokratike. Ky është një shqetësim që zoti Shehu besoi më mirë se kush do të jetë. Jo, unë mendoj se mund të jap një konsideratë e cila do të vlej për mua, por për gjithë ata që na ndjekin dhe për ata që kanë shqetësim. Mund duket se unë e përmend atë gjë dhe e thash që këto që kjo që po ky proces që po ndodh në Partinë Demokratike sot është një proces real, jo virtual, krejt real, që do të çojë në zgjedhjen kryetarit të ri, që do të çojë ndryshime pasaj strukturale, organizimi, ndoshta statutore të Partisë Demokratike në periudhat që vijnë, në përputhje me realitetet e reja të krijuara, është normale ky zhvillim I vet. Ashtu si theksova thash që roli I zotit Berisha nuk ka përfunduar. Zoti Berisha do ngjeli përsëri një politikan I rëndësishëm në politikën shqiptare në tërësi dhe padyshim dhe një kontribut shumë I rëndësishëm edhe në Partinë Demokratike. Dhe kjo është demokracia. Që ose ti ju mendoni që, apo ti kush mendon që një mëjnë caktuar një personalitet zhduket, sikur bëhet tym, kjo nuk është demokratike. Sepse, kështu transmetohen eksperiencat, kështu transmetohen dijet, kështu transmetohen virtutet, kështu transmetohet e kontributi. Që ose mendoni që në momentin që dikush, në mëjnë caktuar, dikush duhet zhduket kresisht nga hapsira e vendit, Duhet të jetoj në Vienë apo në Gjermani, për mua kjo nuk është demokratike, nuk është e përgjegjshme. Zoti Berisha është njëri I përgjegjshëm, është një figurë kthellësisht pozitive, e gjithë këto vite, protagonisti ndryshimeve shqiptare pozitive në këto vite, dhe padyshim, unë jam I bindur që do ketë një rol të rëndësishëm, do jetë influent në politikën shqiptare, por thashë vetëm shqiptare pa kërpara. Thashë edhe politikën do jetë kryetari de facto apo jo. Unë thashë edhe politikën rajonale, sepse ka dhënë kontribut për stabilitetin e rajonit. Po kjo zotë se dhjetë kryetari rajonit. Pra, Berisha do jetë njëri I rëndësishëm, kjo dhjetë. Mos e mojmë të punë, dhe nuk mund tjetë ndryshe. Gjise kush ka rëndësine vetë. Se në momentin që njëri I dreqe nga një pozicion, nuk është e I zhduke, nuk është e betë zero. Kjo nuk është. Këtu do ishe mungesë e demokracisë. Dhe këtu është mundësia e ndërlidhje së gjërave. Kryetari vërtet I partisë politike do jetë ai do zgjidhet, të tinë të bindur, të qartë, Dhe edhe shumë të qetë, edhe e shumë të qetë në të gjithë. Por ama padyshim që zoti Berisha ka përgjegjësi, që zoti Berisha ka rolin e tij. Padyshim do ketë një rol në politikën shqiptare. Po e mban të rolin e zoti Ber. Po për ne vetë kishte mirë që unë nuk unë është më në parti. Po unë nuk kam ndërtuar një institucion. Unë nuk thash që lejet kryetari I partisë. Jo, nuk është më. Berisha do të rrehet nga të gjitha funksionet e partisë. E tha qartësisht gjë. Por ama, padyshim që një president si Berisha është do të ngjeni një përsëritje rëndësishme edhe për shumë kohë në realitetin shqiptar dhe rajonal bashk. Kjo është e vërteta. Unë besoj që nëse do ndërtonim një këshill të urtëve në politikë bërë jo vetëm për Shqipërinë, por për çështjen kombëtare, pra për të gjithë shqiptarët, a detyron kushtetuta në Ballkan. Ne kemi probleme të mëdha për të zgjidhur.
ku nuk kërkohet partiakizëm. Ne kemi, do të jesh kryeminist. Kërkohet jashtë partiakizëm. Ne kemi potencialin e Zotit Berisha. Ne kemi një problem të madh për të zgjedhur të gjithë bashk, të shpejtojmë integrimin në Bashkimin Evropian. Të gjithë në bashkë, të gjithë rajonit të shqipë. Kjo do ndihmon të shumë përdyshim. Atëherë kam se një rajnë nga regjia që jemi në limitet tona kohore. Zotë Sheu, Zinura, ju falenderoj që u kisha sot në emisionin. Faleminderit. Të ndëruar të shikues, kjo është e këmbëvështim për sot. Bashkë më rupashkë në emisionet tjera.